madhe Zot e bëri këtë dynja të ndërtuar mbi ligjin e punës. Dhe paran apo pasurinë e bëri shtyllë të dynjas dhe shtyllë të dinit. Shtyllë të dynjas sepse është mjet për me jetu i fort dhe pa tjetërsueshëm. S'ke ka haman, andaj të gjithë njerëzit kanë punuar, edhe pejgamberët e Zotit kanë punuar. Ademi, bujk, Nuhi zdrëktar, Zekriaja në gjarë zdrëktar, Musa tje bari, pejgamberi i Zotit Rasulullah bari, anë pëse në hadith pasaj bari në kanë të gjithë çoban. Davuda atje farkatar, nuk du të hape arkën shtetit, du të hape njerëz islam dhe azbuti Zoti hekrin me dorë si brumin. Si brumin që ja formën e brumit, formën çfarë do në bën brumin, e bën kifle, e bën pite, për çka don. Qashtu i madh Zot ja mënsoi Davudit për hekër. Dhe punonte Davudi gjatë, punonte për çdo ditë, me shi, mreti, pejgamberi, për me fitu me harë, me njeks. Pra pasurinë e ka bërë shtyllë të kësaj dynjaje, për me jetu. Pa dhe shtyllë dinit, sepse pa pare marrët ke xhami, pa pare blehet ke mikrofon, më në për që zanën atje. Pra me kësyre njeriu natyren, që ka bërë Zoti ligjet e kësaj natyre, janë shumë interesante. Ka ndërtuar mbi ligjin e punë, për me fitu pasurinë. Pra pasurinë e ka bërë element keq.